Të nderuar miqtë e Ungjillit të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin ju akojmë së bashku takimin tonë për ditë të përditshëm mesazhi i Ungjillit të ditës. Si jemi në datën 11 Janar dhe kisha në orthodoxe në këtë datë në afron të lezojmë nga letra e apostu Pavli dhe tuar Korinda, e dhe trajet dytë dhe më konkretisht kapitulli 4, vargu 6 dhe një vargu 15. Ne do përshëndrojmë vetëm në vargu në 6, ku në thuet. Sepse përëndia që tha të ndechoj drita nga erësira, është aji që ndechoj në zemra tona për të dhënë drecimin e njohës e lavdisë përëndisë në personin e Krishtit. Shkoni se Apostu Pavli uh, i shkruan këto fjal duke i referuar zënafidës, pra libri të partë të biblës, ku aty nga thuet se si përëndia, kryoqen dhe tokën dhe në mënyrët veçantë, thot që shfryma e përëndis lëviste në bisi përfajqen e ujrave dhe përëndia tha u bëft drita. Dhe u bët drita dhe kjo është dita e parë. Kështu që ashtu si shpirti i shenjt krijoi krijoi dritën dhe gjithçka që është në këtë botë dhe në mënyrë dhe qanë njërzore, po të veçantë natyrë njerëzore, po ai shpirti i shenjt është që rikrijon njeriu. Pse e rikrijon njeriu? Sepse ne dimë që njeriu i parë Adami dhe pastaj Eva u krijuan të ndriçuar nga hiri i Shpirtit Shenjtë, me hi, me virtutet e Shpirtit të Shenjtë, të veshur me dritë. Po për shkak më të mëkatis të gjyshor, ë ata e humbën a, dritën, e humbën a, dritën a, mendore, shpirtërore, por që edhe mbulonte edhe trupin e tyre. Prandaj Perëndia erri të bëjë një rikrim të ri. Por në këtë rikrim të ri, pra në rikrimi shpirtëror që vjen nëpërmjet ujit dhe frymës, Perëndia dërgon përsëri shpirtin e shenjtë që ndriçon shpirtin dhe mendjen njerëzore. Dhe ku vjen shpirti i Perëndis tek njeriu, te njeriu mëkatar, e ndërgjeson atë që ai është njeriu mëkatar dhe ka nevojë për një shpëtimtar. Dhe pastaj ku njeriu fillon dhe kërkon Perëndin, po shpirti i shenjtë është ai që e drejton atë tek Isu Krishti. Mos u çuditni për këtë sepse vetë uh, përsëri libri i Zanafilës na thot që në ditën e katërt Perëndia, edhe pse kishte krijuar dritën, ai krijoi trupat qellor që do ta akumulonin këtë dritë dhe do të qenë dritçues për ditën dhe natën. Dhe në ditën e katërt Perëndia krijoi diellin. Kështu, uh, Perëndia me anë të Shpirtit të Shenjtë e dërgon besimtarin uh, tek dielli i drejtësisë. Pra, uh, gjithë ndryqimi në lidhje me përëndin në vjen nga shpirti shenjë në përmjet krishtit, që si shta shu edhe djeli i drejtsis që ndryqon mëndje tona. Këtë aposu Pavli nuk e kishte e thjesht retorik, pa e kishte dhe një realitet, sepse në dim që kur aposu Pavli po shkon rrugës për në Damask, a, a i a, pa këtë dritë në personin e Zotit Jezu Krisht dhe më konkretisht në thuet e klibri veprave të apostove a, po ndodhi që ndërsa polton të dhe po jafroj Damaskut befa së dhe ti vetë ti një drit nga qeli. Dhe si u rëzua për tokë dhe gjoj një zë që i thoshtë, Saul, Saul, përse më përndjek, a i tha, ku shi ti o zotë? Dhe zotë i tha, unë jam jesu i që ti e përndjek, e, është rënd për ty të kudas me shkelm kundër gjembave. Pra, e, Saul i pa krishtin si dritë, drit verbuse dhe a i ra në tokë dhe u verbua për 3 ditë dërsa u pakëzua pas taj mori për sëri shikimin, po jo shikimin fizik, por dhe shikimin shpirtror. E njëta gjendë do me është besimtar të dashu më krishtin, sepse është besimtar besimtar në fillim fare nëzitet nga shpirti i shenjt të njoj natyren e ti më katare dhe të kërkoj shpëtimtaren, dhe këj shpëtimtar është Zotë Jezu Krisht. Dhe shpirti i shenjt që e u ë në Krishtin, ashtu si thot përsëri Zoti në ungjillin si pas Por kur të vi ngushëllësi që unë do ta dërgoj për atit frymë së vërtetës që del nga ati, ai do dhë dëshmoj për mua. Pra, ky është qëllimi që ka ose mision që ka shpirti i shenjtë që vjen tek neve për ndriçuar erësinë e dhe demokratit që ne të ndriçojmë njëojin e Perëndis në personin Isu që, si e Isu Krishtit që siç thash dhe përsërisim quhet dielli i drejtësisë. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por tu takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë mirupafshim.